drejtorin e përgjithshëm të arkivave të Shqipërisë, zotin Kryeshefi Ekzekutiv i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Ramanaj, deklaroi se arkiva e Kosovës kishte trashëguar një gjendje të rënduar nga lufta dhe për 18 vite kishte probleme me hapësirën, teknologjinë, si dhe u ballafaqua me mungesën e burimeve njerëzore. Por me kthimin e këtij institucioni në kuadër të Ministrisë së Kulturës, gjërat duket se kanë marrë rrugë të mbarë. Ai tha se për 2 vjet janë investuar rreth 300.000 euro në renovimin e hapësirave dhe vendosjen e rafteve, si dhe monitorimin sipas standardeve profesionale të lëndës arkivore. Për këto 2 vite ne prekim kujdesin shtetëror, mbështetjen financiare që po mundson renovimin e mjeteve themelore të punës, vendosjen e rafteve moderne, ku lënda arkivore do të mund të ruhet sipas standardeve profesionale. Kjo përkrojen nga ministria jonë, deri tani ka vlerën afër 300.000 eurosh, për çka ne punojmë që të sotëm, por jemi sigurt edhe ata që do vinë pas nesh, do të jenë thellësisht mirënjohës. Manaj shtoi se tashmë janë hapur procedurat për renovimin e depos qendrore, si dhe ato për hapjen e arkivit ndërkomunal në Ferizaj, që sipas tij është shumë i domosdoshëm. I pranishëm në këtë ceremoni ishte edhe drejtori i përgjithshëm i arkivave të Shqipërisë, Artit Bido. Ai tha se shqiptarët janë kujtuar vonë për të themeluar dhe më pas për t'i ruajtur arkivat e tyre në Shqipëri dhe Kosovë, që sipas tij bien ndesh me praktikën që kanë ndjekur vendet e konsoliduara. Edhe pse me vonesë ama, duke se qeveritë tona janë kujtuar në të njëjtin çast dhe investimet cilat po vijnë këtë periudhë si në arkivat e Shqipërisë dhe në arkivat e Kosovës mund na bëjnë që të ndihemi krenar se po bëhemi, jo po bëhemi ne si arkivistu, po bëhemi ne si shtete, po bëhet Shqipëria dhe Kosova. Në këtë ceremoni foli edhe ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu. Sejdiu potencoi faktin se arkivat kanë një rëndësi të veçantë, pasi që si institucion ka për bazament orientimin e tij themelor që të nxjerr të vërtetën për popullin dhe vendin. Se ata që punojnë për të begatuar arkivën nuk plakën. Nuk plakët as shteti, nuk plakët kujtesa e tij. Por ndërtohet formati i tij mbi të vërtetën, e cila fatkeqisht tek shqiptar ka pas lakore të shumta. Në fund, Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës ndau mirënjohje për personat të cilët kanë kontribuar në mbarvajtjen e punës së këtij institucioni.